Më mbrëma dhe përshëndetje mes të platformës kujtesaj me pamje nga palat e rinis dhe sporteve në kryestet, ku është gati për të luajtur edhe për balet që është e vlefshme për javën e 25 në Superligën e basketbolit të Kosovës mes Sigat Prishtinës dhe Golden Eagle Yllit. E skuadra nga Suarega që vazhdo në tjetë e lidere e kampionatit për 24 ndeshe, ka 18 vitore dhe 6 umbje, edhe në total që ka 22 pik në anën tjetër. Ekipi i Sigat Prishtinës që është në vendin e 5 në tabel ku ka 12 vitore dhe 12 umbje, për ende që nuk i ka edhe matematikisht të siguruar vendin për në playoffs, ku vendi i 5 i Sigat Prishtinës i rizikohet nga Raovecit dhe Bashkimi, të cila Raovecit ka 11 vitore dhe 13 umbje, ndërsa Bashkimi që ka 9 vitore dhe 15 umbje. Kalendari në vazhdim do tjetë mjaft i vështirë për skuadrën e Sigat Prishtinës, ku do luaj si mysafire për ball ekipit Raovecit, ndërsa në javën e 27 do luaj me Trepçe në këtë palestër, ndërsa në javën e fundit Prishtina që do u thëj drejt Prizrenit apo Suaregës, varet se ku do caktohet luaj ndeshja mes Prizrenit 16 dhe Sigat Prishtinës. E kujtojmë që Prishtina vje pas fitores ndaj Bashkimit në këtë palestër me rezultatin bindës 93-74, kurse skuadra e Golden Eagle Yllit, e cila fitoi në apo më poshtë, kërkoj falje nga ekipi i Prizrenit 16 me rezultatin 82-91, por që e dominoj në ndeshen e Ligës Unike, ku e skuadrë Golden Eagle Yllit e mposhti ekipin e Prizrenit 16. Ja dhe roster apo emrat e lojtarëve të Golden Eagle Yllit, ku shumë e Rizanelia, Chris Harris, Malcolm Grant, Erjon Kastratik, Zemorina, Mikhail Tmusic, Ardit Pepaj, Drinon Shala, Henrik Shirko, Altin Shala dhe me krye trajner Adis Beqiragic. Nësaj përket e pesqeve startuese, por fillim e shumë treshën e gjystareve, ku do tje Dardan Magjunin, Gandhjem Shabani dhe Genc Vitaku, e treshë që do ndonë drejtsin nga kjo përbalë. Nësaj përket pesqeve të ekipi Sigat Prishtinës, Donis me Jan Palokaj, Henry Dugat, Meriton Ismaili, Mohamed Ali Janjeva dhe Biram Fajen, ndërsa të ekipi i Golden Eagle Yllit do pesqe startuese duke të shto Harris, Erjon Kastroati, Mikhail Tmusic, Henrik Shirko dhe Dajuan Graf. E vetëm sekundat në ndojnë nga starti i kësoj përbale. Kujtojmë që Mohamed Ali Janjeva përkallon në një form shumë të mirë, po ati një paracitje shumë të mirë në ndeshën e fundit të Prishtinës përbale Bashkimit. Ja përshojmë edhe në plan të apo Aradis Beqiragic, krye trajnerin e Golden Eagle Yllit, që kemi parë më herë tjetër trajneri KBP-s. Në kujtojmë që Prishtina fitoj së fund mi edhe me përbalë Soe Levskit në Ligën Balkanike, edhe andaj edhe skuadra Sigat Prishtinës që po kalon në një form të mirë dhe ka krijuar, më themi, një fond të mirë të lojtarëve, ku mund bëhet edhe një rotacion i lojtarëve si që janë për shumë në mbankë Vlezrit Zeqiri, është Wendell Mitchell, është Thomas për përfërcimi më i ri i skuadrës e Sigat Prishtinës. E bëhet fjallë për Devin Thomas, gjitha që mund t'japi një kontribut nga banka për ndimuar që Prishtina t'i afruet fitores të ndaj Golden Eagle Yllit. Për Yllit që vazhdojnë t'ketë atë peshën e zakonshme për Gzim Morina, që në ndeshet e fundit ka njësë lojnë nga banka. E të paret fitojnë topin, lojtarët e Sigat Prishtinës, ku Duget luan me Janjevën, ka topin prapaj. Duget për Ismailin. Duget pasimi për Ismailin. Ismaili për Duget, me të majtën nuk ka pik. Mushic Graf, kundër zbritja është e Golden Eagle Yllit, Mushic! Pik të leda për Mikhailet Mushic, vija bërësia parë për skuadrën mjësafire, po këndër zbridin e shpejt nës Gref dhe Tmusic, pas dëbërtimi tjo të mirë të Duget, i cili nuk ja doli qënoj. Jan Palokaj për Janjeva, në arrinë mashtrojmë njëhtë mirë Tmusicin, Sulman Koshin, Janjeva nuk ka pik, faje me riband në sojmë, dalin me faul, ka qenë Harrisaj që ka fauluar, është atjo artin Biram Faje, andaj do t'jen dy gjuaj dhe t'lira për Fajen. Jo, një nga gjuacit më të minë nga të lirat.
Deran Fajeqe këtë edicion, ka 7-3 një pikë për ndjeshje, dhe 8-5 4 rebounde, Fajeqe në gjojbe në parë për lirë. Ana të dytën i sakt, Deran Fajeqe barazot rezultatin e 2. Graf. Pasime për të Mushic, Shirko. Prerja Kastratit, nuk ka apsir për të provuar Gjuajgjen. Erjan Kastrati. Shojmë të vërtimin e Shirkos, nuk ka pik. Harris, meri bandën e sërë për blokuet. E Gjuajgja ati nga Piram Faje. Duke të matë për të provuar Gjuajgjen. Heziton. Tashme duke të provuar departime një. Gjuajtja vështirë, nuk ka pikë, Harris e për Gref. E tashme Erion Kastrati. Një për një me Ismailin. Shumë Kastratin, pravan gjej koridorin, dalin e faul, pikët vranohen. Erion Kastrati. Shënën edhe i pikët e para. Një shumë Samir, fillimisht. Arriti e gjej apsira në mbrojtin e Prishtines, më pas t'i marë edhe faulin Ismailit. E përçënuar njëjtë në ku, ku ka ata shënë një gjuajt e të lirë, MVP-a e finales e edicionit e galuar dhe kampion i Superligës e Kosovës me Golden Eagle Ullin, gjithashtu edhe kampion i Ligës Unike dhe fituesi i Superkupës e Ligës Unike, Erion Kastrati. Nga Njeva për Duget. Faje. Pasimi. Jo edhe më i mirë për topi këthejt në fat për Fajen. Pajloka i nuk shënon për tre. E Kastrati që kontrolon. E topin pas gjuajtë se gabuar të Pajlokaj. Graf. Të vizmir Graf. Për Kastratin. I papenguar për tre. Nuk ka pik. Ka në faul në të Mushic nga Ismaili. Personalja dytë. Herët të lashet me faulet për Meriton Ismailin. Duke që të vartoj të mbaj në bank. Mitchella po jo, do tjetë Mitchella i që do e zëvencoj në ndërprejnë në radhës Ismailin. Shqirë kondalin me faul, kërkon që pikët të pranohen. Në shtetari këbë pjesë, në cilin e gjysmën e këti edicion u bashkua me Golden Eagle Ullin. Do tjenë vetëm dy gjuajt e tlira. E pikët nuk do pranohen për Kroatin Shirko, mundësia për shkuar në 4 e përsia e Misafirëve. Shana në gjojtën e partë, e lirë Enrik Shirko, e pika pare ti. Anga të dytën i sakt, Shirko 2-6, e përstia në kohë atër e Misafirëve, Duget. Wendell Mitchell, shansaj në vetë që mështë Mitchell, topi për Fajen, Pajlokaj, një për një me Kastratin, Pajlokaj, këthen topi për Mitchell, një viza shumë e bugur e Wendell Mitchell, dzirë topi njash për Janjevën, nga anash për tre mukin, nuk ka pik. Një topi që shkon me fatë për Erion Kastratin, këndë zbritja është e ti. Pret zbritin e bashkëtarëve për të organizuar një akcion nga e para skuadre Golden Eagle Ullit. Kastrati, një për një me Pajlokaj. E shërben për të Mushic. Mushic, fa pasini, bugur për Harris. Time out i skuadre së Sigal Prishtines. Ante Nazër jo i knaqër e me startin e Prishtines në këto 3 minuta 8 sekunda. Jo i kërkën të ketë ofër. E letarë ti për të folion me ta. Një pauze shkurte për të këtër prapë. Yeah, after you
sad je ovaj ovdje mali timo se ovdje ja njedra. Znači, ovaj sad nešto prolazi i tu je neđe kvis. I sad ti onda nešto ti šti praviš gubu, šta ćeš da? Pa nek mi daju koš, pa nemoj da imam ovu liniju. Kthemi pas timeoutit të thirrur nga kryetrajneri Prishtinës Sante Nazor. E starti shumë i mirë i ekipit të Golden Eagle yllit 2-8. Janeva. Ka vizë shumë mirë në shirkon. Janeva mbyllet hapësira për të vendos luaj me Dugat. Janeva. Nuk ka apsirë të rëvaj gjuajten, dhe truhet luaj prapa me Wendell Mitchell. Mitchell pasimin e thelci për Fajen. Fajen blokohet! Harris me super mbrojtje. Graf në kundër zbritje. Prapa me Shirkon. Shirko për Kastratin. Kastratin për Tmushic. Tmushic me tabeli pa fat. Nuk ka pik, duke në anën tjetër. Duket. E lejapi vështirë, nuk ka pik, Faje. E që mbojnë skuadrën e Prishtinës për para, Janjeva. Dhe vizmir me Duket. Pasimi për Duket që e ka dalë rjatë vjes fundore dhe topi umë për kjo për skuadrën e Sigaj Prishtinës. Graf. Dhe nga skrini Kastroati, për mbrojtje mire Palukaj. Tashme loja e nevër një mes Shirkos dhe Janjeva, Slavis Bugur të Mushic. Pasimi për Harris. Ka pregur i fundi duke të Janjeva. Andaj edhe për 5 sekunda do qëndroj për para skuadra e në Golden Eagle yllit. Ja shumë Matis Beciragic. Në plan dhe parë. Shirko me pranuar të me provan gjuaj dhe nuk ka pik. Mitchell. Pasimi për para me Palukaj, për tre, nuk shënon. Harris, për Graf. Shirko, shë koridorin, provon deportimin. A do tjenë dy gjuaj e tira për Shirko. Apo nga anë, ashtë do vazhdo në yllit, shojmë se si kam për të vendosë të gjistarët. Duve që të tjenë dy gjuaj e tjera tira për Henrik Shirko. Me personalia ma medalia Njevës. Shënan Shirko në gjuajtën e parë. Jep mirë Zeqiri bëhet gati për të inkuadruar. Fani tjetër gjuajtje e Shirko për të arrinë në kuotën e 4 pikëve Gabon. Prishtina për më shumë se 3 minuta lojë që nuk ka shënuar pikë. Pika që edhe në krejtë në fillim të Qeregu të parë. Në aksionën e tyre të parë. Janjeva provan gjuajtje. Nuk ka pikë Harrison jetë. Që me një rebound të jetë rëndësishëm nën presionin e Fajez. Kastroat e është i lirë, Graf nuk luan me të vendostuaj me Tmushic. Tmushic për Harris. Erion Kastroati. Lene për një me Duget. Kastroati. Dukë ndështar pra në ti, luan me Tmushic. Shirko. Qakolla Burë, dobi në ylli. Kastroati për tre. Nuk shënon, Paluka i arin shtynë tomë në saksisht e Biran Fajez. Duget në anën tjeder. Është isha dytë e pasakt Erionit në këtë qerek të parë. Faje, loja një për një me Harris. Faje, një gjuaj që e vështirë, shonon duke përdore tabelën. Biram, Faje. 4 pike dhe vështirë nësi ka shonuar Faje. Bëtë gartë edhe Morina për të inkuadruar. Kastroati. Pasimi për Shirkon. Shirkon, lëviz mi në zjetë Tobinjas për të Mushic, që pa benguar për të rashonon. Mikaile të Mushic. Praptet për para ylli. Në njerë është edhe përsi a majlar në ndeshje. Tmushic. Pa një faun nga prapa në
Wendell Mitchell, vetëm fauli i dytë e gjipori i skuadrës së Golden Eagle Yllit. Për dallim që Prishtina ka 4. Wendell Mitchell. Mitchell, ndajet, provon gjuajt e shëron! Wendell Mitchell për 3! Pikët e barë atë Mitchell. Ngushtuan në 5 e bërësi, Nerion Kastrati. Shirko. Provon të përtimi, një gjuajt e shumë e vështirë, super mbrojtje, jetë mirë zë qirit. Në Henrik Shirkon. Mitchell në anën tjetër kundës dritja për shtrinës. Mitchell, më duhet qaj mbrojtje në. Yllit Mitchell, 5 pik me radhë për Wendell Mitchell. Vetëm në një posedim të ashe bërësia e Mysafirëve. Marina për Kastratin. Vja në dim Marina Arionit. 6 sekunda, Arion Kastrati. Loja një për një me jetë njërë zeqirin. Lëviz mirë Kastrati. Provo një gjuajt e të vështirë Kastrati. Në sekundën e fundit të akcionit që nënë Arion Kastrati. Pika e kadrë, sa mirë Arin mashtroj. E fillimisht, Jetmir Zeqinën e po që pati pak hapsir e të provojnë gjuajtje mbi Jetmirin. E për të kryuar më pas e një hapsir me loj me këm shumë të mirë atë Erionit. Mitchell nuk ka faul. Po nuk shënani papenguar Wendell Mitchell. Shirko. Graf. Gajnja për një me jetë në zëqirin, Graf. Me një proba, proba për tre, Graf! Tjetër trejshë që vje bërë, Golden Eagle yllin, teta bërësia, so shpejt. E bëjnë një stëri prej 5-0 Mysafirët, kampionët e Superligës e basketbolit të Kosovës. Faje, me gjusë distanë gjuajtja, Shanon, Biram, Faje, pika gjash. Shirko për Kastratin. Shirko. Lëviz mirë, Shirko ka faul, pikët pranohen, Henrik Shirko. Çfarë paraqitje mirë nga ai. Pika 5 të Shirko sa ca ka edhe. Mikailet Music, po Music ka edhe 4 rebounde. Tashmë edhe Son Zeqiri. Inkuadrohet në parket. Pritet inkuadrohet në parket në sankcion. Ashtu dhe Rian Paliokaj. Shana Shirko. Për të shumë partijet e në dhaj, për të këtyre prap Harris. Wendell Mitchell. Jetmir Zeqiri, apo është Tesoni që shënon për tre nga anash. Super. Tesoni Zeqiri, si do mas në lojë njash perimetrit. Treve një lojë shumë të bugur. Edhe për balë. Levski në Balkan Ligë, Erion Kastrati, në për një me Jetmir Zeqiri. Kastrati, mbet mundësin e driblimin, ndrojta shumë e mire, e Jetmirit, Kastrati. E ka topi në kontrolë, 4 sekunda. Duhet zilë vetë situatën, Kastrati, në vizë bukur, Kastrati, së lëpën koshit. Erion! Kastrati, fenomenal! Është tira dytë në gëndë mënyrë që arrin të shmangë Jetmir Zeqiri për qënuar në sekundat e fundit të akcionit. 6 pikë për Erionin. Jetmir Zeqiri, ndalet, prova për trej, shkurtër, Graf me kunder zbridja, është i lirë, kapiteni Yllik Zemorina, i cili arrinë që në në shtetari, gjithashtu i Sigal Prishtinës, dhe bërësia në dy shifra e Golden Eagle Yllit. Wendell Mitchell, në palore, prova për trej, Mitchell, nuk ka pik, Harris që kontrolon, Graf, prej zbridja në bashkëtetarë, o, që falë vizu e bugre, Graf, duan prova me Morina, një papenguar për trej, Morina, e falë. Këtë pak kujtësi në mbrojtë dhe Sigal Prishtinës. E tashme e gjithë koha. E Qeriku të tjetë me skuadrën e Sigal Prishtinës. E ndi duket me topin. Kam falë për dënditarët e Yllit. Duket. Në qështë distanë, gjuajtja. Nuk ka pikë.
Faje me rebound në stojnë nuk Shanan, Mitchell nuk e përmirëson, Faje edhe një, Shanan në sekundën e fundit akcionit, pikët pranohen, perfekt dhe paracitja, e Biram Fajez, në gacere këtë parë, ka 8 pik, 6 rebounde, 3 në mbrojtje, 3 në stojnë, ma i daluar i pa dyshim për skuadrën si Gal Prishtines, për yllën, Erion Kastrati, edhe Henri Shqipko që kanë nga 6 pik janë më daluarit, për një rojë e mirë edhe nga Tmusic, i cili shënoj 5 pik dhe bëri 4 rebounde. 6.24, në mbyllet Qeriku i parë, një dëshku putemi për pak qaste për të këtër prap e me vazhdimin e komentimit të Qeriku dhe 2. Qëndroni me kanalet e Gësporti. Qaste pritet filloj edhe Qeregu i dytë mes Sigal Prishtines dhe Golden Eagle yllit 16-24. Qeregu i parë në të mirë të misafirve Erion Kastrati edhe Shqipko që ishën më daluarit për ekimin e yllit nga 6 pik, por si stash në më jere një parëgjitë shumë e mire Tmusic i cili shënoj 5 pik dhe 4 ribande. Për Prishtinin pa dyshim vetëm 2 litar ishën ata që u daluan, bët fjallë për Biram Fajen 8 pik dhe 8 ribande, por një parëgjitë shumë e mire nga banka edhe nga Wendell Mitchell i cili shënoj 5 pik. Grant njësë akcionin e parë në këtë qerek të dy për skuadrën e yllit. Erion Kastrati grab, pasimin nuk shumë për Harris, i vëmendshëm në mbrojtje Wendell Mitchell për ndërprerë pasimin që u mendua shkoj të Harris nga grab. Erion Kastrati, pasime shumë e mirë, Harris në gjusë distanë, nuk shënon, Palokaj, më i lartë e vërtmarë, tobin e kryen bramsh nga tabela, Henry Duget në aksionin e parë, këtë qerek për Prishtinën, Esen Zeqiri për Duget, Mitchell dhe Duget, Vizmir Duget, në gjusë distanë, gjuaj që shënon, më në fundë, Henry Duget, pikët e para, në pravaj 3 herë në e qërën e kënë parë që nëjë, për nuk ja dojli. Grant, apo është Graf kërkoj falje, tashmë është Grant. A, i fundit kaluajtur, e Duget, i cili pretendon që Grant kaluajtur me këmbë, por nuk ndronë mendimin gjustari Shabani, i vendosër për tja lëmë posedimin ekipit e Golden Eagle Yllet. A, që fa mbrojtja mire, Henry Duget për vjetër topin, kunder zbritja është e ti, Duget për Mitchell! Nuk arin përvëndaj një super kunder zbritja, Wendell Mitchell! Për tu, lavdëruar kontributit defensivi, Henry Duget, por edhe pasimi shumë i bugur për Mitchell, i cili nuk konkretizoj. Marina i papenguar në nga anas për tre, nuk shënon Marina, Harris i lëftan me Fajen! E topi me fat për Duget, është tira 2 që Marina kredi papenguar nuk shënon në lojnë jashtë perimetit, o, që falëmis e bukur, Henry Duget! Gjithë qka e Duget në këtë qerek të dytë për skuadrën e Sigal Prishtines, e cila arin të afruhet yllit vetëm në 4 pik. Kastrati një, fauli, lejson Zeqirin e Erionin,
Mos të i zbët gati për të inkuadruar. Da ullet Graf. Në shojmë edhe në statistikat. Erion Kastrati në këto 11 minuta 20 sekunda loj. Kastrati. Në përnja me Palokaj. Pandimin edhe të Harris. Kastrati. Pasimi nuk shkon për të Mustić. Arin vjetë Tomi Lesan Zeqiri. Këndës blidja Palokaj Zeqiri. Zeqiri në përnjë me Morina. Zeqiri afruhet. Deri në fund nuk shonon. Qek Tomi njërë për Henry Duge. 14 sekunda. Në për para skuadra. Vendase. Duge në përnjë me Grant. Duge. Pravon për 3. I shkur të rështoj radhe të Mustić. Që me reboundin në mbrojtje. Të Mustić nuk gute. Luar me Grant. Malcolm Grant, Zemorina, do me forcë, të shvitzaj, Vesnicin me Duget, atë do pranohen pikët për Morinën. Alëpse u dëgë, si një blokade vëndshme kjo për Gabi Ramfaje. Shumë gjatë duhet pranohen pikët. E por, është gjikuar vetëm si blokade regullt. Ja shumë anjerë Morina, edhe blokade Fajes. Të ullet e Zemorina. Dan Poloshka në parket për irë të parë që zemencën Dugetin. Pasimi mirë për Shirkon. Jo i vëmendshëm në mbrojtje. Lejson Zeqiri pik të leda për Henrik Shirkon. Dan Poloshka në anë tjetër. Mitchell. Zeqiri në balore, për tre nuk ka pik, Shirko në kundër zbritje, duan prapa me Grant, Poloshka që i qëndran pranë, mundohet t'ja merë tubin. Kastrati, Shirko, pasimi për Grant, Davis Bugur, Grant, dalet me faul, i këtë nuk do pranoheshin, edhe për qënën të Malcolm Grant. Kastrati. Grant. Qëfar pasimi dobe të Mushić, kundër zbritja janë Palukaj. Pasimi për Wendell Mitchell. Pika shtatë e ti. Wendell Mitchell që shënën nga vërsia. Malcolm Grant, ka unë bërë mundësin e driblimit. Në do stuaj me Harris, prerja Kastrati duk shërben. E për të Harris. Ashtë pasime është në tëllëci për Harris. A njerë fauli ka qenë në momentin e driblimit të Harris. Kjo është fauli 3 dhe kipur e ekipit të Sigal Prishtines. Për dalim që yllë nuk ka bërë ajende. Asë një faul. Nuk do t'jenë dy gjuajt e lira për Harris. Në përkot që ndronë në vijen e të lirave. Grant. Për Shirkon. I papengua. Shirko. Për 3. Nuk ja dhe që nënë Harris. Që mbanë për para skuadrën e yllit. Malcolm Grant. Grant. Dale në gjysë distancë. Oh, lakë për shënuar irë bol nga Malcolm Grant. E ka një faul në stullën të Harris. E pa kuptim të gjuajt e Malcolm Grant ku i krijoj koridorin. E për të vërtuar me një skrin e rion Kastrati nuk shpitzoj atë apsir. E që a krijoj bashkëtojtari ti Kastrati. Bravoj gjuajtjen. E për të bërë një irë bol më pas Malcolm Grant. Ullet e Kastrati për marë disa minuta pushimi. E Kastrati i cili... Për 13 minuta e 22 sekunda loj ka shënuar 6 pik dhe ka 2 ribande. Don Poloshka. Poloshka, Lëviz Mir. Shërben për Mitchell. Mitchell të tentumin për Poloshka në cilin me njerë pa e zetuar për vanë për 3. Nuk ka pik, Thomas. E praba për Palukajn. Ele së në zëqiri me topin del jashtë. Topi umbur kjo për ekipin. E si gajtë Prishtines, tashmë zëvendësim me zvezërve, ullit lejsoni për të inkuadruar jetë mire. Graf.
Grant. Mošić. Graf lëvizë shumë mirë. Graf El Matej, nuk i ndohet Wendell Mitchell. Graf mundohet zjedh vetë situatën. Graf, prerja Marina, se she Grant nga ana është për tre, nuk ka pik. Marina. E cili duket ka shkaktuar një faul. E në sëngë zë Marina. Apo ka qenë, apo është nëmruar faulli për Malcolm Grant. Në shtyrje e ti. Paraqitje shumë e mire si ka Krishtinës në këtë qerek. Të dy, ku po vitojnë 6-2. Vetëm dy pikë shënuara për avërsisht 5 minuta lojë për Golden Eagle Ullin. Mitchell. Mitchell. Pasimi për Paluka, i provon për 3, jam Paluka i shkurtër. Në Gref që kontrolon. Marina për Graf. Oj, lira, Shirko, qëfar pasimi bugurin, Graf, Shirko, era dytë. Krejti pa benguar nuk shënon, Henrik Shirko. Palokaj në kunder zbritje, ka faul në Palokaj. E do t'jenë dy gjuajt e tira. E për jam Palokaj në cilë është ende i papik, ka dy rebound dhe dy asistime. Edhe pse. E ti është fare nuk ishte leviz do Shirko dhe kontakti ishte minimal me sti edhe Palokaj. Shënon në gjojme në parë këllir Palokaj, pikët e para, apo pika pare Janit. Janë e vëdyve në sakë, jam Palokaj. Gref. Thomas të qëndërën prap. Ka në faul në Marine në nga Jan Palokaj. Faul i 4 dhe ekipori i ekipit të Sigal Prishtines. Ky është faul i fundit që kishën bërdhën lojtarët vendas. Marina. Gref. Ja, pasime për Shirkon, është jera 3, i pa benguar, më në fund shënon për 3, Henrik Shirko. Pa dyshe më i daluar i sa i bërket pikëve të shënuara dhe skuadra e Golden Eagle Ullit me 1-10 të shënuara. Paluka, në falë Paluska, luan me Thomas. Në kontrol, luja mire topin nga Thomas. Në të kemi një time out që ka thiru kre trajneri i skuadrës e Golden Eagle Ullit, Adis Beçiragic. 24-29, 3 minuta, 57 sekunda për të luajtur në këtë pjesë të parë. 5 për parë, Golden Eagle Ulli. Rekthemi pas timeoutit të thirrur nga Adis Beçiragic. E topi që apo posedimi që është me skuadrën e yllit Shirko. Pasimi shumë i mirë për Tmusic. Mat për provuar gjuajtje nuk ka pik. Graf. Shirko. Një tjetër të reshe, i pa pengua Shirko, nuk shënon. Jan Palukaj. Pasimi për Thomas, që bën debutimin me skuadrën e Sigal Prishtines, Palokaj. Nga kjo distancë, provon për 3, i shkurtër, jam Palokaj.
Shirko. Grant. E pranuar tobi. Prava për tre shënon. Malcolm Grant. Tit për para. Prav Golden Eagle Ylli. Ka një faul të Grantit në... Wendell Mitchell. Duke qërë dëmtuar Malcolm Grant. Vendin e ti me njerë që zë. Erion Kastroati. Lideri i. Pa diskutuar shumë i skuadrës e Golden Eagle Ylli. Nervozuar me Palokajn. Antenazor. Ismaili që shtyja në barket. Në mbojnë Kastroati. Duget. O, që falë vizë e mirë. Endri Duget nuk shënon. Të mushic. Që flutëron bërë të marë. A bërë të ka bërë të ubin i pari. Gref. Shirko. Të mushic. Sa shumë apsir për të shënon. Mikaile Tmushic! Kjo edhe e mirë mbrojtje e skuadrës e Sigal Prishtinës, po e shojmë lojtarët e yllit krejtësisht e lirë në lojën jashtë perimetrit. Ismaili. Ismaili. Prapa me Zeqirin. Prapa për trej jetë mirë! Zeqiri, më në vënd që kanë treqja për skuadrën e Sigal Prishtinës në këtë qerek të dyti për gjigjet e Tmushicit. Jatmir Zeqiri, një mëjërë të shënojë dhe vëllau i ti lejsoni, Erion Kastroati, një faul i Wendell Mitchell, 2 lira do t'jen për Erionin, e pasë e se i qëndrën të ofër Mitchell, me njerë kërkoj kontaktin me Wendell Mitchell për të fituar, e faulin e për t'ju drejtuar 2 lirave, Erion Kastroati, me eksperiencë, bënë këtë levize, Erionit sëli tashko 20 lira, është tira 2 që nuk shënën në vjenët e lirave Arion Kastroati. Ka një tjetër për të provuar, vete në kuotën e 6 pikëve Arion Kastroati për 14 minuta e gjysë më loj. Shënën kësaj radhe, 33% dhe vikazitetin nga vjenët e lirave për Kastroati. Henry Duget. Jatmir Zeqiri doan me Lejsonin, nga bojnë Lezre Zeqiri. Topi unë bërë kjo për ekipën e Sigal Prishtinës, zëtë që po ndikon të marrë dhe momentum në lojë ekipi Vendas. Shumë topa të umbër nga skuadra Sigal Prishtinës, kujtojmë që e kështë të topi 5 i umbër. Gref. Mushic. Kastroati. Për Shirkon. 4 sekunda. Duhet lirohet. Shirko. Ka kjo pozit. Pravon për 3. Hyn brenda. Henrik Shirko. Tuget. Jatmir Zeqiri në përnjë me Shirkon. Jatmir Zeqiri me forcë. Ka vërsia, nuk ka pik, për edhe në dëmbë një faul, Gref në këndër zbitje, Gref më ndohet sërmaj kushën, Gref luan me Kastroati, Kastroati prava me Shirkon, apo qenë kam fajnë Tmushic që cili ka luajtur me Shirkon, Gref. Doan me Rionin, shumë së shumë apsir për Kastroatin, Marina, ka vërsia, nuk ja delë që në mbrojtë, shumë e mire jetë mirë se qirit. Meriton Ismaili për Duget. Ismaili, i papengua, njën nga gjuazit, matë mirë për tre pik, nuk shënon. Shirko në ngutet. Merë edhe iniciativën për të organizuar një nga akcionet e fundit të yllit në këtë pjesë të parë. Kastroati. Kastroati një për një me fajenja Vizmir, që në brojtën Kastroati! Erion Kastroati me falë shënon. 14 e vërsia Golden Eagle yllit. Pika e 9 për Erion, mundësit kalojnë në 2 shifra. Sa i përket pikëve të shënuar, a jam bi, Jatmir Zeqiri në arinë shënon, matja dhe i fauluar. E por se si, kryoj apsiren, se si sulmoj, e kushin është gjithka në par excellence nga Erion Kastroati.
njerë i sakt në tre tentime në të lirat Kastrati. Kjo është tira katërt që gjuan nga kjo pozitë që nën kësa radhe 50% në vijë në të lirave Rion Kastrati i cili ka 10 pikë. Gjarë që shënën në qërivën e parë, 4 në të dytën. Tashmë gjithë kua e akcionit apo e Çerikut të dytë do i takoj skuadrës së Prishtinës. Duget, Sulman Kushin, Duget nga vërsia, nuk shënon, në gref, nuk kontrollon Ismaili. Luan Anash me jep Mirzecinin në cilë vanohet, provojnë gjuajt e mbyllet. 27-22, super paracitje, kampionëve aktual. Golden Eagle Lulli duke shkuar drejsh veshtore me 15 pikë për para. Qfar, loja mirë nga Kastrati. E Shirko Kastrati me 10 pikë, Shirko me 14 që ishën me daluarit. E të skuadra e Golden Eagle Lulli, ndërsa të skuadra si ka Prishtinës, Biran Faje me paracitën e ti të mirë në Çerekun e parë, shënoj 8 pikë dhe 8 rebound, por pak kontribut nga Duget, por mësë shumë të kontribut pati edhe Wendell Mitchell, i cili i ardhën nga banka shënoj 7 pikë. Ne i dëshkoputemi me një paus për 5 minuta, për të këtyr pra me vartimin e komitimin të Çerekut të 34. Qëndrani me kanalit e Kësportit.